par uh, deputet i akuzojnë qytetarë të Republikës së Kosovës që nuk dhe din të aplikojnë, kjo është të suse. Uh, akuza e dytë ishte që prendëri dhe të keqëpërdorin me këto mjetët, duke i parajgjikuar për sëri që janë abuzuse dhe keqëpërdorus. Dhe treta ishte se dhe të po aplikan diaspora jonë, uh, bashka detoret, a thuse është ka që të me thën, uh, e madhe ose nevojshme, ose për të i kësaj se nuk ka të bëj me madhësin, ka të bëj me uh, se si mendojnë ose se si janë të prirur të shojnë qëtetartë. Uh, nëse një nëzans, nëse po themi hipotetikisht, nëse një familje e cila i ka pas të mitë ose i ka të registruar në shkollë, dhe nuk i ka që registruar atë atë edhe shkolla i ka siel të këne të dënat apo kërkesat për numërin e thmive. Logarit tona jam bërë si pas të dënave që i kanë siel komunat dhe shkolla. Pra me këtë logik i bjenë që edhe ne tekstet për bashkat dhe tarët tanë, për fëmijët e tyre, do t'i dërganim në shkolla dhe do po, të mbejtë në pëtë të shkolla. Shka me shku procedura verifikimit për tokës verifikimi për dhërimi, se të tekë fundit mm. të lashtë lidhja i të të në Kosovë dhe në diasporë, për fëmijët. Uh, që shka me shku procedura? Shka nëse shkolla vërdetën që një fmi i caktum nuk ka shenë? Do të përfëndome që... vetëm të tërjekja, apo do të me pasë edhe uh... pa di, ndaj një rezistentojnë uh... të mashtërin Na... shtetën, si mashtërimi që... pa karencija apo mashtërin pop, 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 me 2 pop, pop. euro, me 3 euro. Pa i tojmë plëtsisht uh... dhe shumë një që e përmendet, ne edhe për të siguruar që shmangët dhe me thonë gjdo kesh përderimi mundshëm në aplikim, se cili prind që ka aplikuar, uh, ka konfirmuar, që është prindjo se kujdestari i fmis për të cilin aplikon, dhe se mjetet të cilat ti ka marrë do t'i shpenzoj për të përmbushur obligimin si pas ligjit për blerën e teksteve dhe mjetetve mësimure. Dhe nëse këto mjetet i shpenzon për diçka tjetër, do të përgjigjet si pas legislacionit në fuqi. Pra, se cili që i kesh përdor këto mjetet, atjerë në batë përgjigjet si pas legislacionit në fuqi. Pra, kemi ndërmarë të gjitha masat, përfshi edhe lecimet për disa nëzëns, disa thmi të cilët janë kategorimet veçanta e ka nevoj për përkraje. Uh, ne kemi pranuar dhe kemi shkëmbyr letra edhe me organizatat të cilat kujdesen për fmit pa prinder, pa kujdestar, uh, dhe jemi duke letësuar uh, aplikimin e tëre, sepse platforma lehen mundësin që të aplikojnë vetëm prinderit ose kujdestarin. opozita ka parajmë